për sa i përket mungesës së efikasitetit. Është një shqetësim për SPAK-un, por duhet kuptojmë që nuk është një shqetësim vetëm aktual. Është një shqetësim që kemi pasur një ngarkesë çështje që krijuar vit pas viti. Dhe duhet të kthehemi në kohë se si është krijuar SPAK-u ditën e parë, vetëm me 8 veta, pastaj me kalimin e viteve, vetëm në vitin 2024 është plotësuar me numrin e plot të hetuesve dhe prokurorëve. Dhe nuk është vetëm për penale të zgjedhjeve, por është edhe për vepra të tjera, për përshëtime të tjera të natyrave të ndryshme. Vitin e kaluar, SPAK-u në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar ka miratuar një strategji të posaçme për reduktimin e çështjeve të prapambetura, duke vendosur objektiva konkret vit pas viti. Jo vetëm është një strategji e miratuar, por është një strategji që edhe kontrollohet në periudha 3 mujore nga një grup i posaçëm në SPAK, ku marrin pjesë edhe partnerët ndërkombëtar. Edhe ajo që mund të them është që nëse në vitin 2024 dhe 2023 norma e përfundimit të çështjeve, duke krahasuar numrin e çështjeve të reja me ato që përfundoheshin brenda një viti, ishte nivelet 64-65%. Vitin e kaluar ishte nivelin rreth 75%, në vitin 2025 73-75% që të jemi sakt, dhe vitin aktual të periudhë 6 mujore mund të them që është në nivelin 120%. Pra, do të them që kemi strategji konkrete, është në zbatim dhe po jep sukses. Sa i përket mënyrës së kualifikimit të veprave penale dhe lidhen që kanë ato me formën e veçantë të grupit strukturuar kriminal, është një gjë që kjo lidhet rast pas rasti nga meritat e rastit dhe nuk mund të jap një përgjigje konkrete për këtë gjë. Sa i përket pyetjes suaj për nenin 327 të Kodit Penal, është një dispozit që në fakt nuk është kompetencën e prokurisë posaçme. Edhe fjala ime ishte për ndryshimet e mundshme ligjore ishte vetëm për 2 dispozitat, korrupsioni aktiv dhe korrupsioni pasiv, që lidhen me kompetencën lëndore të SPAK-ut. Është i vështirë për mua të jap mendim për një ligj. Si jurist mund t'ja u jap jashtë kësaj seance, por në këtë seancë nuk mund t'jap në një mendim të tillë. Ajo që mund të them është kjo që në të ardhmen hetimi i krimeve zgjedhore për votën në diasporë do të paraqesë sfida, sepse në rastet e mundshme të korrupsionit zgjedhor në Shqipëri, ne kemi task force, kemi grupet hetimore, ato mund të jenë të pranishme në çdo vend, por nuk mund të jemi të pranishëm gjithë botën. Dhe është një sukses i hetimit ose jo që do varet nga bashkëpunimi ndërkombëtar. Dhe kjo gjë meriton një vëmendje ligjore në të ardhmen. Se cilat mund të jenë zgjidhjet, nuk jam në gjendje t'ja u them sot, apo nuk është se kam një mendim timin sot.